Ranzat e Bushatit janë lënë në arrest të plot nga kreu aktual i komunës Zefila. Këto pohojnë vetë banorët të cilët masivisht kanë marrë pjesë në një takim në mbështetje të kandidatit të majtë Gjokleshi. Entuziazmi ishte në nivelin më të lartë ndërsa në sallë kishte përfaqësues nga të gjitha familjet e Ranzave. Ajo çfarë po bie gjithnjë në sy është pjesëmarrja shumë e gjerë të rinjve të cilët janë garancia fitores. Mesazhi fitores është përcjellë qartë nga deputeti Tom Doshi, fjalat e cilit shumë herë ndërprej nga brohoritjet e të pranishmeve. Ne do të punojmë tan bashkë për me bë, më thanë, si me ken një familje me tri, me punë, me donator, edhe me punë vullnetare. Edhe unë vetë vi me ju. Pra do të bëjmë diçka si me ken për shtëpinë tonë. Do na më dhanë ujë Ranzave, është e tanëve Ranza. Se cili ja të quaj në shtëpi vetë. Unë e di se jeni njerëz punës, shumë kanë jetuar edhe jashtë, dhe ne kena mundësi me bëjmë diçka që më një mirë se cili. Janë bashkut majt e djatë. Në zdo në i baku i me gisht. Jo, po Pjetër Leku është socialist. Se këshu i kanë thanë Pjetërit. Pjetër Leku është socialist. Jo, po Roku është i PD-s. Në tanë bashkë kena jetu. Ne për dasë marim bashkë. Ne për fatkesina bashkë. Po pse mas me qeveris bashkë? Pra për këtë keni besim se sa që kam marrë këshuat gjithat anërën qërë se kam hynë politik që kam menu me realizu gjatë tjil do të realizojnë në bashkinë e Vardejës. Jeni mësu me premtime, unë sembre aty në burave që bëj premtime që së mundi bëj. Banorët tregojnë për një munges të theksuar vëmëndje të kreut Hila. Madja ta flasin edhe për hakmarje personalet e ti dhe të zyrtarve të emëruar nga i. Ujë i pishëm, kanalet vadice dhe kuluese janë evidentuar si problemet më kryesore, dërsa kandidati Gjokleshi ka siguruar zgjidhje të shpejtë dhe të plot pas 21 qershorit. Kena pa të isha investigime në Ranza. Kena sjanë në kanale, jo ku ka ujë, jo ku ka presat, hapë në kanale, vadice dhe kulluse, dhe nuk e kena pa në asë një vend që kështë vu dorë pushteti lokal. Dhe për këtë ju sigurëj, ju i kënje pa dhe në karmat e televizionit. Êshtë skandaloze puna që ka ba komuna e Bushatit. Ai, që sonde, i tham kandidatit nikje, vazhdo pushimit se ne do të amarem situatën dorë, ne do të anëshojmë bashkinë e Vardejësit. Ndërsa mbështetësit e kandidatit Leshi të majtë dhe të gjathë poshtohen nga takimi në takim, ata të kandidatit rival po bëhen për here më të pakt. Në takime vërehet pranie gjërë të rinve, pranie të cilve është besim për fitoren e kandidatit Gjokleshi me datë 21 qërshorë.